Zëvendës kryeministri i Serbisë paralajmëroi se presioni dhe kërcënimet e Brukselit ndaj Beogradit në lidhje me marrëdhëniet me Kosovën mund të çojnë në anëtarësimin e Serbisë në BRICS. Aleksandar Vulin këtë koment i bëri mbrëmë në Shën Petersburg të Rusisë, ku përqendron për të marrë pjesë në takimin e zyrtarëve të lartë të sigurisë e këshilltarëve të sigurisë kombëtare të vendeve të BRICS. Nëse zëvendësi BE-s për çështjet e jashtme dhe politikë të sigurisë Petersanu mendon se Serbia duhet pranonte të njohë de facto ose de jure pavarësinë të është quajtur Kosovë në gëmbim të vazhdimit të rrugës për në bashkimin evropian. Ai mund të harrojë Serbinë ashtu siç e ka harruar për kushtimin e Prishtinës për të formuar asociacionin me komunave me shumicë serbe. Vetëm le të vazhdojnë zyrtarët evropian të kërcënojnë dhe të bëjnë presion ndaj Serbisë dhe rruga e sedrit Evropës do të përfundojë me anëtarësimin e saj të plot në BRICS, citohet të ke thënë Vulin, si reagim dhe deklaratave të Stanus i cili kujtoi se Serbia duhet të respektojë marrëveshjen e urit për normalizimin e raporteve me Kosovën për të lejuar të anëtarësohet në bashkimin evropian. Vulin ndër të tjera ka falendëruar Kinën për si shtaj integritetin territorial dhe suverenitetin e Serbisë dhe qëndrimin parimor të Pekinit për mosnjohjen e shtetit të Kosovës.